Nitok, nitok, shqiptare, o për malësin, malësin e madhe. O për malësin, këtë tokë kreshnike, me shumë vlera o historike, e mërë qafa ish kja izi, edhe ndau prej në Shqipni. E u dhe gjën lullin e Mehmet Shpendin, Isa Begun e Dasho Shkredin, Agron Gjogjekën një djallë të ri, e u na i vrau kysh kja i zi. E u Zef Milici një burda i, na e vrano në pabesi, oso kukë një djallë Shkodran, e u të luftu e për Shqipëni. Në pabesi o në tibar, i vrau 4.000 djemë shqiptar. Edhe sot e këto dit të sotit, na i burgosën do djemë si motit, djemë pa fajshë me djemë shqiptar, o vesh të ishin o adëvetar. E na ishtien do skariota, na godite si patriota, miri një hopilla keri, e u për trati e pabesi. Shkja i vjetër e shkja i ri, kanë pas thonë o pëllec dikur, o se ndranuj ku natyren kur. A, na leturin o mëroj shkret, se vjen dita zdin qka të pred, se prap kem një mësi qun mula, Halil Haka e Baca Kurta, prap kem djem si mull dhe lija, na dalin zot Kosove Shqipenia, se Malesia ashtë të kështipetari. Ne ka herët njerët në një zon, e kongën se më ra. Jam shqiptare tjetër smuj me kon, me djepe me kala. I folklonit lulja për një gur, e mire t'i qka i ta. Të kanë hi e dasma të flamur, kongën penkala. Shqiptarit e bua, o majtoj,
Organizator që këtë fest flamuri, por gjithmonë me miratimin tuaj, sot i vit do të bëjmë në Deqiq. Atje sot dhe gjithmonë do të festohet atje dhe ky koncert i madh sot i vit në Deqiq, dakord? Sot e përmbyllen netet dhe ditet e flamuri, një javë që tuzi dhe malësia vlon nga aktivitetet artistike, nga kumtesat, nga sumpozjume shkencore. Të nderuar spektator, pas tyre aktivitete ka qëndruar një grup i mrekullueshëm organizatorësh. Më lejoni që në përmbyllje të këtyre festimeve të jap fjalën kryetarit të komitetit organizator, zotit Franc Samaj. Të nderuar vëllezër e botra, çdo që e ka fundin, edhe pse është vështirë sot në të ndahemi nga ky koncert festiv i mrekullueshëm, ku dëgjuam këngëtar më të njohur shqiptar. Erdhi fundi edhe manifestimeve tona të filluara me 24 mars në Shkodër, me 25 mars në Shepur,
këtu bim si dhe të gjitha manifestimet me të cilat në mënyrë dinjitoze shënuam 100 vjetorin e kryengritjes së malësisë. Ju falënderit të gjithëve. Nuk do të marrë me kënd, askënd me emër, por të gjithë ju, vëllezre motra, nga Malësia, nga Shqipëria, nga Kosova, nga gjitha troja shqiptare, si dhe mërgjimtare, paskatletare të tonë, që në numër kaq të madh kanë anë, që së bashkut me ne ta shënojmë në mënyrë kaq dinjitoze 100 vjetorin e kryengritjes. Miru pashim në manifestime dhe festa tjera. Natën e mirë.